numrin më të madh të votave nga zgjedhjet e kaluara. Dhe partia më e madhe, këtë rast vetëvendosja, duhet të tregoj seriozitet dhe të tregoj a ka vullnet të jap vendit institucionet dhe të filloj punën për cilën e ka marrë besimin e qytetarëve, apo don të merret me lojra politike të cilat nuk janë në interesin e qytetarëve. Ne, si Partia Demokratike e Kosovës, ne kemi 22 deputet. Ne edhe po të dojmë me çu vendin zgjedhje nuk mund ta çojmë. Dhe kjo mbetet te partia më e madhe. Partia e cila i ka fituar zgjedhjet, partia e cila ka numrin më të madh të deputetëve në kuvend, ata duhet të tregojnë a kanë të sinqert dëshirën për me qeverisë, apo dëshirojnë të merren me lojra politike dhe ta testojnë. A jeni të unifikuar me këta 22 deputet si grup parlamentar? Tu e pas parasysh që herën e fundit kur ka qenë procesi votimit të presidentës, lëvizja vetëvendosje, po them kështu, e ka marrë një deputete nga PDK-ja, ka aderu nga PDK-ja në vetëvendosje. Ajo është e kaluar, tani për tani mund të themi që kemi unitet të plot të grupit parlamentar, dhe këto qëndrime të cilat po i paraqesim janë qëndrimet e Partisë Demokratike të Kosovës, të diskutuara në kryesi dhe në grupin parlamentar, dhe sigurisht që kemi unitet të plot. Përveç presidentit, prej temave që me njëherë ka nisë përballjen pushtet opozit është buxheti për këtë vit. Shumë ose shumica prej amandamenteve që i keni propozuar si subjekt parlamentar nuk kanë marrë aprovim të pushtetit. Cila është tash pikpamja juaj për buxhetin? Jo shumica, po të gjitha amandamentet të cilat i kemi propozuar. Plot 32 amandamente, 32 amandamente të cilat i kemi propozuar si Partia Demokratike e Kosovës janë refuzuar. Nëse shohim çka ka ndodhur në mandatin e kaluar të kësaj qeverie, shohim që ne në tërësi kemi propozuar 350 amandamente dhe gjitha nga këto janë refuzuar. Dhe kjo në tërësi në vitet e kaluara dhe gjithmonë janë refuzuar. Dhe kjo flet për arogancë, po flet edhe për papërgjegjësi. Për shkak se amandamentet që vijnë nga partitë opozitare nuk janë amandamente për të shërbyer partive, janë amandamente për të shërbyer kategorive të ndryshme të qytetarëve. Ato adresojnë zgjidhjen e problemeve në fusha të ndryshme. Dhe nëse vjen një propozim i mirë nga një deputet i një partie opozitare, fundit, ai propozim është për ndërtimin e një rruge, apo një shkolle, apo ndërmarrjen e një mase e cila përmirëson pozitën e punëtorëve dhe nuk ka të bëjë me partinë. Mirë po nga ajo që kemi pa, nuk ka pasur asnjë gatishmëri për të pranuar amandamentet që kanë ardhur nga partitë opozitare, dhe ky ka qenë rasti edhe në herën e fundit. Kemi propozuar 32 amandamente të buxhetit, gjitha nga to të rëndësishme, për zgjidhjen e problemeve të ndryshme në shoqëri, mirë po të gjitha janë refuzuar pa ndonjë diskutim, pa ndonjë arsyetim nga shumica parlamentare që i takon vetëvendosjes. Tash argumenti i vetëvendosjes është që ky buxhet ka shkuar procedurë të shpejtë për shkak që ka qenë drafti propozuar qysh vitin e kaluar, edhe plot dikastere qeveritare tash janë pa buxhet, por mund të ndryshojnë